tem tjetër pra në Portokalli. Një nga këto temat të cilat preken jo rall në Portokalli është cikli historia ndryshe, e parë ndryshe. Jo për të një farë mënyre për të fyer historinë tonë, po për deheroizimin e saj, sepse realisht e kemi mitizuar, domethënë, por gjithsesi funksioni Portokalli është që të luaj. Imagjino për shembull Ami, sikur Ismail Kemali të vinte të shpallte pavarësinë sot në këtë kohë. Domethënë, personazhet e para ndryshe. Pa, ndryshe, historia ndryshe. E imagjinon, aktori Portokallis. Vjen Ismail Kemali me tragjedë të Durrës. Polica tan gard. Ai sapet por ta shoi ngjetur gjithë se ka marr malli për Shqipërinë, kurse këta që ndojnë, po kush je, po kush je, po kush je ti morë burr. Thon polica se kështu të pyesin për emrin. Ai thot, "Un jam Ismail Kemali, nxjerr pasaportën." E shkojnë këta i thon, "Ço do të bësh ti këtu në Shqipëri? Dua të shpall pavarësinë, do të ngri flamurin." Po ti me pasaportë turke, ç'a do ti thotë? Po thon, kurse nga krau tjetër, i sa boletini me kal drejt Lorës. Në urën mi folt ndalun policia. Hap krau, burazer. Hap krau. Dhe tabelën e kuqe. Zbrit nga kali. Na ndihsh gjithë dokumentat e kalit. Vërtetim zhdoganimi ku ka hyr kali, nga ka hyr kali, kush e ka bler blerësi i fundit, pse mban kali me xhamazi. Kupton apo jo? Bukur, bukur dhe po, po. Bukur, por mua do m'pëlqente që të rikthenim një herë në kohën e sotme, domethënë, ata të tre. Këto tre. Më thoj mos e kthej unë një. Zot, kam qenë të sipun e xhindit. Fap fap, këto ti fol. Ata të tre që në një farë mënyrë kanë bërë revolucionin në letërsinë tonë. E kuptoj. Do vëllezërit Frashi. Vëllezërit Frashi. Dhe më bukur, më bukur se asnjë tjetër këtu në Portokalli i sjell vetëm grupi Dëshmël. Dëshmël. Më vjen mirë vllana im që je kthyer poezis. A ka mundsi mos më fol fare? Mos fol fare se jam të shkruajt, mos më ndërpre. Le valla, le, mos i fol, mos i fol, apo shkru. Mos i fol valla. I'm happy. I'm very. I got such fun. Le, valla, mos këno më bur, mos këno më bur. A të shkruajt, mos këno, le. Po thoja vetëm që është poet shumë i mirë edhe më pëlqen. Po le mëlla se që ke çuditshëm ti. Po fillo me këto puntujat. Le sa jam të shkruaj tash. Ka frymëzimin tim. Le më po le, a ka frymëzim për shkruaj? Po. Kur fryhesh ti për të lexuar ka smo njëri? Jo. Rri pra ty. I'm happy. Po mos kënoje. Sa kum qesh aty? Mos këno. Po thoja vetëm që m'pëlqen si... Po, po, shumë, që ke shmema, që ke shmema, që ke shmema! Po që ke qëtishme, që qëtishme, që qëtishme! Halla, halla, të bestraf të la, ka më ka qafë allove! Të bestraf të, a? Po, luku, luku, pa pashta, ha, ha! Sa ta vej Fiorentina juve? Valaj, për x jam, për x! Ja, kum frikin, frik, Le mërë ti qa frike le se trajfej poli mrejnë aty, pa hez ve, mos qaj kokën, farë. Po mirë, ma nuk ju vjen tur, ma nuk... Për qatë nga Vitor, për qatë nga Vitor, bebe? Po si nuk e vjen tur, ma të... Qarë boni që? Hep, hep, 100.000 lek. Nuk të jap lek. Po më lep 100.000 lek, dhe jap e dati zet. Nuk të jap lek, po... Jepe mërë, jepe mërë, jepe mërë vlajti 100.000 lek dajt bëgë e tu, jepe. Nuk jep. Jepe atë shi sa kum qesh aty. Po për qatë ja e blekët, ma, për qatë ja e blekët. Po jepe mërë se me bo me kap këtë skëdin, kësa kena qesh të traj pasaj. Mirë ta! Vene me! Po mirë më vlana i, nuk të vjen turp. Ti që je poeti mëj mirë shqiptar. Jo! First poeti shqiptari. Jam! Jam first lady shqiptar jam! Po po je, je. Kuj ke poezit, mo? Kuj ke poezit? Ua! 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 Mu s'kom poezit? Ky ka bo dy cok, mërëm! Dy cok! New entry! Dy! Naim, tregoj atë që sa kom qesh unë, jo sa ke qesh ti. Okay. Tregoj qik. Tregoj qik. Ha, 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 Mamaj qik. Ta mbaj unë vla. Ha. Tibi, tira, tibi, bida. Tira, tira, tibi, tibi, bida. Te palati, jotë marsida. S'kishte drita fare. Tira, tira, tibi, bida. Ti për jashta, ti marsida, se na qmene fare. Mbaba, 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 m
Do shi kam qesh, do shi asa te. Kjo është e vjedhme, mo, kjo është e vjedhme. Ku është e vjedhme? Ku është e vjedhme? Kjo është e vjedhme. Kur t'ja kom vjedhme? Po sepse ti e ke vargun 12 rokësh, kurse kjo është 9 rokëshe. Jema këto punë të valë, ku mor vesh nga valë që tu që është 12 rokës, 13 rokës. Unë boj kongën aty, boj tekstin tim aty. Po e ke vjedhme, ke vjedhme. Nga jeti. Unë nga përmeti. Qa dialekti ka konga? Tiron. Mos ja fut portës pra ke vjetë të shi, përlejet të shi e të përbër. Përlejet të shi. Mos i portës shi. Mija si të mundi shi. Mu së mduke të vjetë me qa qa duli. Së mduke të vjetë me. Si më nuk është të vjetë me. Nuk është të vjetë me, më nuk është e. Vjetë me. Edhe në qësë. A më mija shka ja kom vjetë dhe qa pasaj. Pa. Ja kom vjetë sa mi kalmit. U po nomi këtu. Beren telefon sa mi kalmin dhe kërkoj falje. Unë nuk më vjetë turbo. E morë edhe i them. Po ja them edhe në sy. Thuja. Sami. Nuk jam Sami Kallmi unë. Hej. Unë jam Sami o sa kom qesh. Merë me shabaja. Të vi turmë. Të vi turmë. Të vi turmë. Jeni goqa burra më. Jeni figurat e kombit. Së vjen turmë. Qa figurash? Qa figurash? Jevi vlajt i 100.000 lek borç atë. Nuk ja jap. Po më mbjevi 100.000 lek të jap me dati 20. Po jepe më. Ja, po them. Po sa ta filatë juve? Veva sa tush, veva sa tush, sa na qmejnë ti. Qa po le zote, qa po le zote? Shqipëria, qka qënë, që është dhe që do të bëhe? Po, po. Akoma lexo librin tim ti. Ta kam thon çfarë do bësh Shqipëria, mos e lexo komplet librin. Lexo vetëm faqen e fundit. Druka për të bësh Shqipëria. Druka për të bësh. Po pse more vëllezër? Nuk keni shpresë që do bëhet një herë populli shqiptar? Kam shpresë që do bëhet populli. Populli vjen te Naimi? Te, m'fal vëlla Naim. Te Samiu, te Samiu. Mos pish shumë lalja se. Osh e mirë. Vjen te vla Samiu popli, po. I jep lekët vlajt Sami, merë malin edhe është i bom popli. Gjithë popli, po, i bom popli aty në korë, populli shqiptar, sa kum qesh, sa kum qesh aty, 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 sa kum qesh aty. Po pse, ma, mirë të rind drogohen mra pateje, po ti pse drogohesh? Ora ti, a drogohen të rind mra pa me, po. Edhe unë drogohen për paratrive. Mërvesh apaj. Po mi mërë nuk mendon pak për familjen tënde. Po si mërë mënoj për familjen, s'kam lek mi blej gjithë familjes, blej vetëm për vetën time. Po shumë mirë, ja. Gjenive, nuk ju ja farë. E edhe për familjen dhe. Po kur do t'a lësh drogën, mërë, kur do t'a lësh drogën? Po ti që ke interesant, mos më bëj o sa kom qesh më këtu, e? Mërë vesh apaj. Se droga është si femrat. Vjene të bëtë si drogë, mëne, ja kupto? Ta kërko trupi. Nuk është mirë kështu, Sami. E ma bien. Vlla Sami mirë ta thot. Nuk është mirë. Faleminderit që ma mbështet vllana im. Ora po ke të drejtë. Ora kur ka të drejtë, ka të drejtë. Ora kur ke të drejtë, ke të drejtë. Faleminderit. Jap 100.000 lek. Nuk t'jap lek borx. Po. A më mos po çoma. Nuk të jap lek borx. Po jep jam. Po jep jam vllai vogël me kënaq për atë. Nuk e jap. Fali sekond. Ti s'mos më qen vllajon më për të. Unë nuk jam vllai ju. Po ti sema, çam mirë breketi. Frashëri. A thash so vllajon më për? Se më ne qëmi e më kjenë në? Ne? Frashëri, alla! Ha, frashëri! Frashëri, alla! E disa që i gjo nuk shkode, po! Po, pra! E disa! Po, pra! E, në e përqimi lek! Nuk të jap lek borç, po them se e di që ke për t'i lu gjitha në skedina! Ne! Edhe në që se i linë skedina, të pak të ne din gjithë që unë i linë lekë në skedina! Po nuk jam si disa që tjetër janë e tjetër hishen! Më fal, për ke ke fjallën këtu ti? E thash kështu, më përgjësi. O përgjësia këtu jam unë? Kujti, djegle të mbaj. Jo, hapur, thuj gjerat. Për lene më se e din gjithë që i le lekën poker më. Po ke lo grun poker, ke lo fmit. Ke lo shpin poker Abdyl Frashi. Unë kam lo shpin poker? Ke lo shpin. E janë to e mësu ka la mëjnë klasë 7 më. Abdyl Frashi ka lo shpin poker. Nuk e kam lonë, unë e kam lonë Sami unë. O Sami, gjështë të thotë kjo, ti ke lonë shpinë poker. E kam lonë. Sa që e ke lonë shpinë poker? E kam lonë, pra thash. E kam lonë, e ke lonë shpinë poker! E kam lonë para jave, po a di sa kumë qesha, po jo. Kanë qitë jash me shenma, kanë zirë jash me shenma, unë tu dale tu qesh. A ke qesh patër? Kom qesh pa funë. Po që ati thëmë? Thuj në gjohë, thuj në gjohë, burse në qmeni. Ha? E më mire ka lonë shpi poker, e qa pasaj? Si mor qarë pasaj? Qa pasaj, për gjithi lehet shpi janë poker. Si mor lehet shpi janë poker? Qa kemë ola që bokë zhu, që ditë e shu, si pas ka lonë shpi poker, si ku qa ka nëth?
Përgjithsi njerëzit i lënë shtëpinë nëpër poker. Si mori i lekën shtëpinë, po nuk ju vjen turp, po jeni goxha burra, mo ç'bëni kështu morë. Në shtëpinë poker, por ama. Ha? Po, jeke. Ai e kalon shtëpinë poker. Por ama. Ka qesh? Po kam qesh. Ka qesh? Kam qesh pa fund. Festi stop. Kënga. Qesh mirë, ai që 10 u qesh. Bravo. Ah! Bravo. Bravo. Ma e dorë. Mos atiko. Dëgjoni këtu ju. Mos fyni këngët e këtij populli, se ky popull ka këngë të mrekullueshme. Çfarë këngë? Çfarë këngë është kjo? Çfarë këngë është kjo populli jot? Çfarë? Po këngë ka këngë populli më. Çfarë këngë është kjo populli? Këngët e jugut janë të mrekullueshme. Ta them unë këngë jugut. Në një portokalle të ndala un ty, lulet e limonit të bini në sy. Shiteshi, nën portokalle paska lule limoni. A kuptot ti apo jo? Më si më thon, nën domate paska kasavesa. Po kjo është i mokmë. Po mirë. Po mirë, po mirë, po këngët e eposit kreshnikëve, këngët Maja Kraut, këngët e malcorëve. Çfarë Maja Kraut? Jan këngë Hapa Kraun ata. Hapa Kraun. Po mirë, po mirë, mos më thoni që këngët e Shqipërisë mesme nuk janë fantastike. Jemi këngët e Shqipërisë, po të gati këngët e Shqipërisë mesme. Burek, burek. Usta Murat, më mirë oma se e pia. Mirë, mirë kjo. Po burek unë kushe hongri. Po pse more, po ka këngë të bukura, laje laje kryci rosa, o sa e bukur qen ka gota. Po, laje laje kryci pata, hyçë shale paske jo plaka. Po je i kompërim. Po nuk e vjen turma, ky popull kaq i urtë më. Ky popull kaq punëtor, vetëm fjalët e urta që kanë nxjerr për punën. Kush punon, fiton. Po lemo, do fjalë për punën kjo, fjalë turta. Punën e sotme, takse bot dje. Po. Sot bëhet pushim, nesër vazhdo punën. Ai jo mi mot! Ai mot, mi mot! Po pse mbrosh shtrikat? Po pse more, po fjalët e urta për miqësinë. Sa të bukura, dua e shokun më shumë se veten. Po jo. Po jo grunë shokun më shumë se grunë tata. Po jo tjetra. Mos i bëj gropën shokut, se do të rësitesh duke bo gropën. Ose, shokut, mos i ki bes, se ma ne, o sa kum qesh. Po je i mu! Shht, mor, se po vjen dikush, se natur përruat më. Shht, se po vjen dikush. Vjen në këtu mrapa më. Sele me mos këtinu më. Po qati boj unë? Si që të bëjmë? Me polici telefon, me polici. Po qati dhe policis më. Jam Abdyl Frashi, na kanë vjedh një skedine. A e një të rezi më, su vjen turma. Hajde më, hajde, hajde tikin vlezër se. Po, a t'ju bëj një parti? Qar parti më? T'ju sjell unë drogën. Po. Unë po sjell alkoholin. Shumë mi, po ti që të sjellësh? Unë po ju sjell policin, t'ju arrestoj të dhe se për e në paskarejtë. Po sjell e më kur, po sjell e më kur me mos këtinën.